Star Clan. Do ta nisim programin e sotëm me një histori shumë të bukur dashurie, është një çift në fakt, i cili do të vinë në studion tonë të na rrëfejë jetën e vet. Në fakt, ai është futbollist, është aktualisht luan me flamurtarin, është në pozicion mbrojtës, kurse ajo është një make-up artiste, e kemi pasur të ftuar në studio edhe herë tjetër, ndërkohë do të vinë tek ne së bashku. Dhe jo vetëm, por edhe me djalin e tyre, që është një bekim, një dashurie shumë vjeçare tashmë, për të na rrëfyer të gjithën këtë histori. Historinë e tyre të dashurisë, tashmë të bashkëtesës mes një make-up artiste dhe një futbollisti, dhe sigurisht faktin e të qenurit prindër të rinj. Kështu që pa humbur kohën, dua që t'ju presim në studio me shumë duar tërkitje, presim Ditmar Bicaj dhe Reisa Petriti. Si ke emrin ti, zemër? Remar. Si ka emrin? Remar. Remar, ku sa të bukur e paskaj? Paska më flokët nuk e si babi, apo jo? Po, po. Ato tatuashe dhe ashtu, ato vizat. Po, po, po. E, falimderi që jeni këtu. Falimderi për shtesa. Si bukur jeni të divas. Falimderi. Ne jemi. Po. Ne kemi qënë edhe herë tjetër në program, po ja, kështu si familje për herë të parë. Falimderi. Një familje bukur, e të mune shumë e knaqur, ta nisi programin e sotëm me historinë tuaj, të dashuri, si jeni një orë, dhe më pas... Edhe ne jemi shumë të knaqur, që për herë të parë me qunin, jemi të... Do, ta ketë një kujtim të bukur, ta ketë një kujtim të bukur. Shtoj të uleni. Falimderi që jeni këtu edhe një herë, atë bukuroshën e vogël në mes. Remar. Hajde. Po i pëlqen duke studia televizive, me që po shikojë, në? Me zika për shumë e bukur, shumë e bukur. Shikosh, vendosu një më fejtë, po, edhe pak, mami. Remar në mes, Remar të në të televizë, shtu një e lirë, në përshar të duash, mirë? Ska si problem. Gjithë kjo hapsirë, këtu të kishe marrë dhe një top, pas të si babi, zë kështë përkeq. I pëlqen futbol të djalit? Deda një po, deda një po. Ka shumë qepë, është akoma i vogël. Por, shpresojmë që me kalimin e 2-3 viteve... Do të pëlqente ty që të bëjë futbollist? Po, shumë do thuaj, me gjitha të nuk do të imponojmë, me thënë, o, sport, o, s'ka gjithë tjetër, për mu rëndësishme është që të djegja të që ka më shumë dëshirë. Me gjitha të sigurisht, rëndësishme që ajti ti lumë të rëndësishme që ajti ti lumë të rëndësishme që ajti ti lumë të rëndësishme që ajti ti lumë t Lëre të lirë s'ka shioj e zemër se, si është ajo, një herë është jepet mundësia për të lëmë përshtypjen e parë, po nuk bëhet fjala për përshtypjen e parë këtu sa për ta shijuar. E vërtet. Me këto emocione si një fëmijë dalin e parë të vetë televizive. Uroj që të ketë shumë të tjera, ndoshta pse është më i famshëm në profesionin e vet, ketë sukses. Faleminderit. Tani si me një material që kemi përgatitur, një përmbledhje dhe një prezantim të çiftit të ri që kemi sot në studio, ndjekim dhe kthehemi në studio. Një histori dashurie si në përfilma, a i futbolist, ndërsa ajo make-up artiste. Ditmar Bicaj dhe Reisa Petriti për 10 vite shtashmë kanë ndërtuar jetën e tyre së bashku. Ditmari është me origjinë nga Lezhë, ndërsa Reisa nga Korça. Ata janë njohur gjatë periudhës kur Ditmari luante për ekipin e Korçës, ekipin e Skënderbeut, por njohja ka ndodhur në Tiranë. Pasi Reisa në atë kohë studionte në Fakultetin e Shkencave të Natyrës dhe jetonte në Tiranë, kanë pothuajse 10 vjet që bashkëtojnë dhe kanë zgjedhur të mos bëjnë një dasëm tradicionale. Reisa gjithmonë e ka mbështetur Ditmarin në profesionin e tij, madje ka shoqëruar dhe në vende të largëta për hir të karrierës së tij si futbollist, si para disa vitesh në Iran, ku edhe kanë jetuar një vit. Prej 4 vitesh tashmë, ata janë bekuar me ardhi në jetë të djalit të tyre Remar. Aktualisht, Ditmar Bicaj është mbrojtës në skuadrën e flamurtarit, dërsa Reisa vazhdon pasionin e saj për make-upin. Një përmjene të më shkurtër, sepse momentet më të bukura do t'i rrëfejmë këtu së bashku. Pra keni gati 10 vite, si shna të regoj edhe. Pa Ditmar e mami. Ndërko, gjatë këture 10 viteve ka ndodhur, njohja juaj, martesa, lindja e djalit, edhe sigurisht jeta ka vazhduar. Ndoshta fakti që ti e futbolist, Ditmar, të bënë që ti e shpak më larkë të shtëpis, si ka ndodhur me juve? Po, normalisht për hirë profesionit, duke pa që jemi gjithmonë në për transferta, ndeshe, kur ndrojmë ekipet, për shemë, në basë një kontratë më mirë, jemi detyruar, ndryshojmë edhe qytet, por edhe shtetë. Dhe normalisht për hirë profesionit, që do thoja që zgjatë
maksimumi mund zgjasin deri në 15 vite, është një sakrificë goxha shumë e madhe. Kështu që unë me Rejsën kam gjetur një gjuhë jashtëzakonisht shumë për bashkët, do thoja ka qenë mbështetja ime më e madhe. Në momentet më të vështira do thoja që unë kam qenë, ka gjetur gjithmonë atë mirë kuptimin, sepse duke parë nga mosha ka qenë shumë e re, pak a shumë e shprivuar, sepse ka qenë gjithmonë mbas meje, si në përqytit dhe pashtu dhe në eksperiencë që kemi pasur nazine në Iran, do thoja, ka jetuar me mu. Kemi qenë bashk, do thoja që unë Rejsën e konsideroj si femrën e jetës time dhe doja që ta falenderoja për çdo kontribut dhe dashuri që më jep çdo ditë dhe mbështetjen profesion. E bukur kjo deklaratë. Faleminderit. Në bisedës shumë i dashuruar këtë djalë me ty. Faleminderit. Atëre, realiteti është që ne kemi mjaftuar shumë vite bashkë dhe fati jonë është që ne pothuajse për 10 vite kemi jetuar së bashku, pavarësisht këtyre distancave pas lindjes së çunit që unë kisha më të vështirë të shkoja ku ishte ditëmarri sepse impenjimet, puna është më ndryshe, por besoja kemi dalë. Ja keni dalë dhe gjithçka ka funksionuar më së miri. Ndonjëherë edhe distanca, ato vështirësitë e forcon edhe më shumë lidhjen. Po si ka nisur ndërkohë lidhja juaj, historia juaj e dashurisë? Si jeni njohur ju të dy? Atëherë ne Rejsën flasim, se Rejsa tregon më mirë historinë. Unë e mora vete, bëra tamam sinë e femrat që e marrim në dorëzim këtë situatën e tregimit të historive. Por ne jemi njohur gjatë periudhës që ditëmarri luante për qytetin e Korçës, Skënderbeun, ekipin e qytetit tim. Unë jam nga Korça, ditëmarri është nga Lezhë. Duket pak si e çuditshme, domethënë rrethanat ku jemi takuar, prapë jemi takuar në Tiranë, nëpërmjet një shoqërie të përbashkët. Por habia më e madhe është pra, ti ishe në Tiranë atkohë apo ti je në Korçë? Unë isha ardhur rastësisht. Jo, unë në Tiranë isha me studime në Fakultetin e Shkencave. Ky ishte në punën e vet si futbollist në Korçë dhe në Korçë nuk kishin parë kurrë. Dhe prapë së prapë u bashkuam këtu. Edhe pse fillimet ishin pak të vështira për pjesën, sepse ditëmarri ishte person publik dhe unë isha akoma herët për të vendosur për diçka fikse time dhe në Korçë është e vështirë që të mos e marrin vesh prindrit e tu për një lidhje, për shembull, në ato hapat e para. Dhe kemi patur pak adrenalin të kjo pjesa e fillimi, duke qënë se takoheshin vetëm në momente që ditëmarri nuk ishte i veshur, për shumëll me bluzën e ekipi, sepse e njifnin të gjithë. Identifikohej me njëherë. Ishte detajet lezeqme në këtë aspekt. Por shumë shpejt ne e zyrtarizuar në lidhjen, përshkak se në atë kohë kemi dashur të bëjmë një udhëtim diku, edhe si të thuaj në lloj forme duhet të merja leje te familja ime, edhe ditëmarri ishte i gatshëm që ne të takoheshin, të prezantoheshin familjarisht, edhe gjërat i kemi bërë shpejt, por kanë funksionuar. E qartë. Po momenti i parë kur jeni parë, takimi i parë, çfarë përshtypje ju ka bërë njëri tjetrit, apo përshtypja e parë? Si të thuash, pika kyçe ka qenë pjesa që ditëmarri të ngulte. Apo ti ke parë ditëmarrin më herë, ndoshta në ndeshje? Jo. Deri në atë moment un kam qenë simpatizante shumë e madhe e futbollit, por në stadium nuk isha shkuar asnjëherë. Por në momentin e parë që jemi parë, ishte pjesa habitshme që si ka mundësi ne nuk kemi takuar asnjëherë në Korçë. Korça është e vogël, deri diku të dy jemi edhe çik të gjatë biem në sy. Ishte habitshme kjo pjesa që nuk kishim rastisur, por fati na bashkoi gjithsesi. Ditmar ti vetë si e kujton momentin e parë, kur e ke parë për herë të parë bashortën tënde? Kur e bëra hyrën këtu tek emisioni juaj, do thoja u ktheva 10 vite mbrapa sepse për herë të parë që mua më ka shikuar Rejsa ka qenë po tek TV Klani. Dhe ka qenë në djela shqiptare, ku ka qenë eftuar ekipi i Skënderbeut. Vërtet? Kështu që ta ka thënë, do me thënë, ka qenë re para aty ku e? Atje ishte një mikesha ime për bashkët, që tha ka dalë ekipi futbolit i Skënderbeut, ka dalë në televizor. Shifi, po. Kështu që edhe shikueshmëria, si dhe mos në qytetin e Korçës, si ekip kampion, ishe e zakoni shumë i madhë. Dhe normalisht, kur doli gjithë ekipi i Skënderbeut, u shfaqë më momente më të bukura, u prezantuan futbollistët. Pra, në teke djela shqiptare dhe dhe ty aty të ranës aty ka qenë jo, kjo nuk ishte shkruar më parë mua kjo shoqja më tha ky është ai çuni që të ka shkruar kur pa me emisionin por prap ne janë ashkaluam nuk është se pati spunto nga kjo gjë në momentin që u takuam pas disa bisedave normalisht që e kujtuam si moment të djelen shqiptare. Po, ndërkohë ditëmarri kure pe për herë të parë si ndodhi për ty sepse në qofë sa jo të kishtë parë në televizor po ti? Kur të takua? Po, imi taku, pasaj kanë qenë këmgullja ime. E tërikë një parë në media sociale? Po, media sociale. Pasaj kanë qenë këmgullja ime, normalisht këmgullja ime, që duke parë që edhe Risa
ka qenë, është dhe është akoma shumë e bukur, doja shumë që ta njihte, më donë ta shikoja si ishte, si tip, normalisht, kam shfaqë që në fillim interes për atë, dhe pak a shumë ja kam shprehë dhe ndjenjet, por që poja ka arën pak me vonesë, dhe thoja, kështu që... Të lodhesh e pak që t'i fitoj e zemrën, ka bindje. Normalisht, duhet luftosh, unë jam futbolist, jam një mësuar që t'i fitoj ndeshët me mund, kështu që kështu ka që ndeshja jetës time, dhe thoja, kështu që... Super bukur. Ja ka blitur, ja ka blitur. Po që me resin, kure kemi bërë lidhjen zyrtare, sidomos në qytetin e Korçës, Resa ka qenë ajo paka shumë më shumë, sepse duke pa që ka qenë qyteti vogël dhe ishte më shumë, paka shumë me turp, të thoja, që pritë se jemi akoma i herët, pritë të marim pak më shtruar, po ka qenë këmbullja ime që të prezentome dhe me prindrit e Reisës. Edhe kështu, u finalizua, letim, u zyrtarizua dhe më pas lidhja juaj, u bë me letë, letim, për të jetuar, për të kaluar kosë bashku. Po nuk bëjmë... Madje duhet i falenderojmë prindrit të dyja palve, se kanë qenë gjithmonë shumë bashkëpunuse dhe vazhdojnë të jenë. I kemi dhe afer, banojmë pëthuajse në një lagje me... Tani në Tiran. Po, edhe me prindrit, po, edhe me prindrit e mi, edhe me prindrit Ditmarit, edhe Remari është me fatë për të. I bje që ti e nuse në nuse Lezhe, po, dhe Ditmarit dhe ndërkorqe. Po, po. Një kombinimi bukur, kombinimi bukur. Po, po. Thonë, mirë, keni bërë dasëm në të të? Jo, ne nuk kemi bërë dasëm për një arsye, sepse duke pa që shumisin e njëzve tafër, ne kemi, do thoja, shumisin e kemi në Itali, por dhe në Amerikë, më thonë, unë kam ti me motër, kam kushrinë të mi, po ashtu Reisa, ka gjyshen, ka dajen, ka hadhe në Amerikë. Do thoja që duke pa që dhe lakësia ka qenë jashtë shumë e madhe, mënduam që në një të ardhme shumë të afert, të bëjmë një organizim dhe të bëjmë të dasëm. Mënduam fillimisht të stabilizoshim Tiranë, të merë në apartamentin tonë që kishin si qift, për pasaj shu që Zotin a fali Zotin edhe me medialin, shu që dasmën e kemi të një kituar. Ajdoj të shumitari, më rëndësishëm aty dasmë suaj, apo jo, do të ketë një kujtim të vërtet. Më të regoni pak momentin kur jeni për prinder, si kanë dëshuar jetë a juaj, nga një qifti dëshuruar që gjithë kone kështë për vete, ndoshtë ato profesioni, sigur që mërë të pjesën e vetë, pasaj të gjithë kone kështë për njëri tjetrin. Si ndryshoj më pas? U knaqë, Remar. Do flasë. Jo, tani jemi në një fasë që shofin këto në telefon, shofin kukla për shumë që kanë dhe gjuhë kinesëshe dhe më duke si kur këto ko kanë filluar me gjuhë të ndryshme. Po sa fje kam suar anglishtë. Anglishtë, ja po, po tani. Po, po më duke se. Po, sepse janë disa... U knaqë duke parë. Po, i pëlqen shumë vetë. Atër, për linjën e djallit, momentin që ka marrë vesh që Reza më tha, ma komunikoj, dhe më thënë, ka qenë një ditë në basë tërvidjes time. Këtu është momenti kur... Po, po. Sa për e lindur, apo jo? Sa për ishim bërë me djallë. A, sa për kështë? Kam qenë në salën e operacionit, kam pas shumë dëshirë të isha prezent në atë moment, atë e momentet që nuk harrohen, është kushtimi me i bukur, do thoja jetës time, doja të ishë në kraun e Reza, sepse... Në që në aty gjatë lindjes? Po, po, kam marrë pjesë, më qenë salë operacioni dhe normalisht kush është bërë prind e di shumë misha do thot a i moment. Shku që ndjeja shumë tisha ka Reisës, momentja zakonisht shumë i bugur. Shtatë zanije do thoja, kure kemi marrë vesht me ka gjetur në Vlorë para në 2017, dhe maj mënë si tani që shikova Reisën që ishe jazëkoni shumë e gëzuar dhe më fa kam ditë një lejmë jazëkoni shumë të malë. Ti ishe në Vlorë për lirë të skuadrës, apo jo? Po, edhe unë jetoja në atë kohë në Vlorë. Jetonim bashkë, duke qënë se isha me lirë, jetonim bashkë. Jetonim bashkë dhe... Në fakt, në shazanin time kemi marrë vesh një ditë pasi unë bëra 25 vjeqë. Nuk e dhja ditën e 25 vjetori. Pra të bukur për 25 vjetori. Ditën tjetër e kemi zbuluar. Normalisht e kemi ndarë me prindrit, me gjithë direkt. Kjo është momenti që Reisa ma kishtë bërë të nuk e dhja fare, sepse se qa gjinie kishtë fëmija. Ishte fillimi këtyre festave të gjinive atere, se tani janë bërë shumë trend. Po, tani janë duke të burë s'kazë. Ma dhja në fillim. Ma dhja u kemi shpjeguar me detaje, si të thuash prinderve, si funksionon kjo njyra blu dhe pink, për të zbuluar gjinin, sepse babalarët ishin pak out, po thoshin qa do me thënë kjo që është... Blim gjinin. E bukur, a u gëzuat ishte djalla, po kishtë do një preferencë?
Jo, tem i sinqert, jo, do thoja un jam pak a shumë, do thon për hir dashurisë të vit çfarë tjetër sepse është hir i dashurisë dhe si vajz un faktikisht si baba që jam do kisha shumë qejf që fëmin e dy ta kisha gol. Po që ti keni ti kemi të dy, megjithatë djem shkojnë më shumë nga nënat. E do vetë një për vete. E duhet një më shumë. Kurse Remar, po të pëlqej këtu na thuaj diçka më Remar. A se s'po mirë pjesë fare ti biseda me mamën. Do të bëj pyetjet e Tarudina. Ça di thua shtet Tarudina? A Remar do të pëlqente të ishe personazh ato filmat që shikon ti? A? Cili është filmi që po shikon kot e fundit? Si quhet? Çka kukla shoh? Dianën. Dianën? Dianën. Ja, është i personazh Diana dhe Roma, janë motër e vlla. Është një film. Okej. Okay. Remar ti shkon në kopësht? Po. Po. Çfarë mëson aty në kopësht? Çfarë ke mësuar sot? Po ishe sot në kopësht apo jo? Po. Çfarë mësove sot një gjë të re në kopësht? Vjersha. Vjersha, po mirë, qeshët sot? Patën një moment që qeshët fort në kopër sot? Pa. Qfar? Për qfar, qfar ndodhi që qeshët? Bum, qefa. Se qesha? Se qeshët? Po se kam qefë të qeshë. Se kam qefë të qeshë. Shumë mirë, pa. Ta një ndërkot, ti je make-up artiste. E vazhdo në profesionin tënë, po është një profesion i cili nga nga tjetër ti e pëthe gëtë gjallëri. Kam përshtypin që janë orare të cila ti i organizonë si pas agendës tënde. Deri diku gjatë... Deri diku gjatë stinës të dimrit e kam këtë liri, kurse në verë nuk... E kam shumë të vështirë të bëj pushime. Me zi e gjej një javë, për shumë, përgjithsisht e bëj në qeshor. Sepse është sezoni dasë. Po, është e vërtet dhe përgjithsisht ne i bëjmë ose në qeshor ose në shtator fillon kampionati, ka qenë e vështirë. Prap, kështu që për pjesën e pushimeve verore vuajm pak. E qartë. Kur të bëni dasmën tuaj, kush do të të bënuese ty? Apo vetë? Duke qenë se nuk e di nga era e kaluar e mbar mend që unë sallonin e kam me mamin tim, ajo ka 20 ca vjet që merret me këtë punë dhe në përgjithësi gjithmonë ja besoj asaj, kështu që vazhdojmë brenda arresit. Do të të bëja jo kur të vi momenti. Po. Mirë, për sa i përket zgjedhjes së skuadrës së futbollit, ti bëhesh me atë skuadër në cilën është duke luajtur momentalisht Ditmarri apo ke një skuadër tënde të zemrës që nuk e ndryshon? Tani, duke qenë se e kam njohur kur luante për ekipin e Korçës dhe Skënderbeu është ekipi i qytetit tim, unë në një farë mënyrë një veçanti e kam për ekipin e Skënderbeut, po është e pashmangshme që kudo që luan Ditmarri, unë do bëhem atë ekip, themi realitetin. Por veçantinë e vazhdoj ta kem. Kur nuk luan Ditmarri në fush, je gjithmonë me Skënderbeun. Po, kudo tjetër je me Skënderbeun. Është foto Skënderbeut. Kurse ti Ditmarri sigurisht për skuadrën për cilën luan apo jo, apo ke një preferencë edhe ti në zemër? Po un jam profesionist, faktikisht, po normalisht ekipi i parë do thoja që un kam qenë tifoz dhe jam dashuruar ka qenë Vllaznia Shkodrës. A, ke luajt me Shkodrën për herë? Po, kam luajt me Vllaznin, po qenë fëmijëri, më thonë, kam qenë tifoz i Vllaznis Shkodrës, sepse Vllaznia, më thonë, ka qenë ajo ekipi që më ka të heshtë që më fjedhim, tifozëria, qyteti, historia, gjitha. Por që, tani që jam bërë profesionist, në gjithmonë shikoj ekipin ku shkoj, e kam paka shumë është profesion, unë me këte profesion fjetarë dhe gjithë. Si është kampionati futbolit shqiptar, tani që flasim? Se duket si kur ka është rritur shumë interesi. Duket si kur ja shtuar shumë numri i tifozve në stadiume, kur ka ndeshjet futbolit. Po, do thoja që në këto 10 vjeçarin e fundit, do thoja Federata Shqiptare e Futbolit ka bërë një punë njerëzakonisht shumë të mirë, një infrastruktura në Shqipëri është bërë përkujse si Europës, stadiumet janë bërë shumë të mira. Kjo dhe dhe në bashkëpunim me qeverin shqiptaret, po të shohësh stadiumet në Shqipëri, do thoja janë gjitha me ndriçim, janë gjitha me kushtet bashkohore, sa që vendet e rajonit, përjashto Greqinë dhe Turqinë, do thoja që vendet e rajonit nuk e kanë këto lloj stadiumesh. Është shumë e vërtetë. Kemi stadiumin e Erdbenja që tashme dim, po ashtu kemi stadiumin e Shkodës të Roburiqi, stadiumi i ri që do bëhet në Korçë, që do jetë për 2 vjet maksimum dhe funksional. Stadiumi i Vlorës është jashtëzakonisht shumë i mirë, i Durrësit, po ashtu, kështu që Shqipëria ndoshta nga infrastruktura, për mendimin tim është perfekte, perfekte. Mirë shumë, na vjen mirë. I mbetet, unë duke pa që jam brez, më thonë që jam i 90-s, do thoja që jemi rrit pak më vështirë, me terrene jashtëzakonisht shumë të vështira, kështu që brezi rrit do thoja që kanë fusha jashtëzakonisht shumë të mira dhe Shqipërisë do i vinë, do thoja, në 5
7 vite të ardhshme do i vinë talente shumë të mëdha të futbollit. Vërtet, sepse kushtet në të cilat stërvitet një futbollist që në hapat e parë janë decisive, janë shumë decisive. Talentar, janë shumë decisive. Po shohësh sot për shembull ka shumë akademi futbolli, fushët janë shumë mira, trajnerët janë gjithë kualifikuar. Momente që fëmijët mbarojnë stërvitjet, gjithë kanë dushët e tyre, kanë gjithë ato frutat direkt mas stërvitjes, çka do të thotë që thonë janë do thoja deri dje nuk mendonin pa. Kur shikonin këto gjëra thonim, shikonin në Europë thonim wow. Tashmë këto kanë ardhur në Shqipëri dhe do thoja që futbolli i Shqipërisë ka ecë me hapa galopant. Shumë mirë. A është a ja vlen për një njerëz të bëhet futbollist dhe ta mbajë jetën e tij, me familjen e tij me këtë lloj profesioni për në kohë në momentin që flasim. Sa fitim prurës është ky si profesion? Do thoja që është jashtëzakonisht shumë fitim prurës. Futbollistët të kampionatit ton. Po, po. Një futbollist shumë i mirë në Shqipëri, do thoja që jeton dhe ka të ardhur jashtëzakonisht shumë të mira. Do të thonë, po të shohësh ekipet e lidh të futbollit të Shqipëri, do thoja që kanë kontrata vjetore rreth 60.000 deri në 70.000 euro në sezon. Për një vit. Kështu që krahas tyre shtohen edhe bonuset në bazë të performancës dhe arritjeve. Kështu që do thoja duke parë që atë anën ekonomike të shtetit ku jetojmë, kur shikon pagat që merr një sportist, janë zakonisht shumë të larta. Por që motivuese. Ke edhe pastaj ka të bëjë edhe pasioni, dashuria që ti ke për futbollin, momentin që ti prezantohesh publik që je një futbollist, të njohin gjithë, normalisht ke benefite të tjera, po më vetëm një rast, do thoja kot, momentin un ka ndodhur shumë herë për shembull, duke qenë se jam shumë rrugës, un ka ndodhur që më kanë lu policia. Sa i prezantohem për shembull, sportisti po, dhe sportisti ka shumë benefit. E kanë dopsi, si do mos dhe futbole. Po, po. Direkt aty, të lutem, respekte. Po, edhe brezi më për parë, po thonim, në kone e diktaturës, sportistët kanë qenë paka shumë të privilegjuar, më thonë, duke parë gjithë i shikonim me një sy tjetër. Shku që sportit do thoja, kush arrin majt, i dhuron një zakonisht shumë. Baba im thotë që topin e futbolit, sa herë zgjohesh mëngjes, do të apudhësh. Për hir të asaj që ka të ka dhënë sporti. Sepse edhe babai... Po, edhe babai është... Të është marrë gjithmonë me futbolin, një specialist i futbolit. Specialist i futbolit, shkoj që a i më thotë gjithmonë që topin e futbolit du të marrën si familje, du të apudhim, sepse futbolin në ka dhënë shumë. I kemi dhënë, por në ka dhënë më shumë që që i kemi dhënë. Shkoj që... Shkoj që o futbolin e temi vetët sporti më i rëndësishëm për momentin në Shqipëri? Më fitim prurë si për futbolistin, për atë që zgjedh si profesion, dhe ndoshta më interesantin edhe parë si industri dhe si një biznes të gjithin, si një fushë e cila mund t'i sjell edhe vendit, apo jo, federatës, sportistëve në masë? Unë do thoja që vetëm një shembull, ekipin e Skënderbeut Korçës me arritjet që bëri duke shkuar në Europa League, duke përfaqësuar solli shumë të ardhurat për futbolin në Shqipëri, kështu që duke pa që Skënderbeu arriti një nivel të jashtëzakonshëm dhe ekipet tjera filluan të ndiqnin shembullin e Skënderbeut dhe filluan duke u rritur, çka bëri që të përmirësoheshin shumë në infrastrukturë, në menaxhim dhe në akademitë që tek fëmijët e deri tek të rinj. Remar, të pëlqen futbolli, do bësh futbollist si babi? Po. Po, e ke ndarë mendjen? Kush futbollist e pëlqen ty? Tata. Po si ka me në 7-a? Me Cristiano Ronaldo. Me Ronaldo me ka, dhe hajve, të 7-ën. Unë nuk natja shumë që ju pata të dyve sot në studio, ishte një biset shumë e këndshme. Shumë falemderit. Do shta do t'jemi sërë së bashku për këshillat të make-upit të studio, do t'akohemi. Por edhe pse jo, në ndeshje të tjera aktualisht në shë moment jeni, përsa e përket kampionatit? Êshtë fundi kampionatit dhe përluftojmë që të kapim ato objektiva që kemi nga klubi. Duke luetur me Flamurtarin, ti shkon në Vlorë? Po, unë shkoj në Vlorë. Shpesh, që vazhdo në kjo distanta në kuqi për momentin, kur ka ato, janë ato grumbullimet parandeshjes, respektojnë, apo është pjesë e protokollit? Po, respektojnë gjitha, kështu që normalisht, mame mërzitit pak, po... E një grua e futbolisti, apo jo? Tani për momentin më shumë ndjej për djalin, sepse edhe këti mungon shumë. Mama venu. Ishte kënaqësi shumë për mua, ishte kënaqësi veçantë që ju pata të dyve dhe ju pres tani si profesioniste dhe ekspert të fushave përkatë. Tani shpresojmë, ne kishim dhe një pjesëtar tjetër familje që është qenushi jon, Tobi, që
Remari do të ta merrte me vete sot, e kishte vendosur, por mbase do vim për ndonjë temp tjetër sociale. Se jo, po, bashkë me Remarin dhe me Qenushën e vogël. Ja ku është Tobi? Ja sigurt. Po. Tobi na dëgjon më shumë i edukuar. Bravo. Bravo. Herë tjetër e marr me Tobin të presë në studio. Ku është Tobi? Ju falenderoj shumë që ishit këtu me ne, që ju pata, ju uroj shumë suksese. Faleminderit. Suksese në kampionat. Faleminderit. Uroj që nuk e di ku renditet flamurtare në këtë kampionat, ku jemi. Momentalisht jemi vend tretë. Në vend të tretë. Në kategoritë parë dhe shpresojmë. Ka shanse që të dilim në parë. Shpresojmë që të ngjitemi në Superligë. Shanset janë, kështu që gjithmonë duhet luftosh që të arrish objektivin. Ju uroj suksese. Faleminderit. Me Renën do jemi me siguri fundi të make-upit në studio. Faleminderit. Remar, kënaqja që të pash edhe që të njoha. Të presë sërish në studio. Mirë, herë tjetër, bashkë me Qenushin tënë. Faleminderit, thuaj. Faleminderit që ishit këtu, kënaqësi që pata në studio, kemi publicitet, themi shpejt. Jemi këtyr në studio dhe do të anisim rubrikën tonë të videove virale, çfarë ka ndodhur në rrjetet sociale, le ta shohim tani. Të dashur teleshikues, edhe pak ditë na ndajnë nga votimet për organet e qeverisjes vendore dhe të gjithë duhet të marrin pjesë në zgjedhje, si një drejt kushtetuese dhe element i rëndësishëm demokracie. Në këto zgjedhje votohet me dy fletë votimi, njëra për kryetarin e bashkisë, në të cilën janë renditur emrat e kandidatëve dhe në tjetrën për këshillin bashkiak, ku janë renditur emrat e partive politike, koalicionit ose kandidatit të pavarur. Në mënyrë që vota juaj të mos jetë e pavlefshme, duhet që në fletët e votimit për bri emrit të kandidatit për kryetar të shënohet shenja X ose plus. Ja, ku është dhe fleta e parë, të cilën mund të shikoni në moment, kjo është fleta e parë ku votohet për kandidatin e bashkis, në të majtë të saj do të duhet në pikërisht në kuadratin e bardhë, do të vendosni ose X ose plus për kandidatin tuaj të preferuar. E njëjta gjë ndodh edhe në fletën e dytë të votimit. Në këtë fletë, në të cilën ndodhet pikërisht lista e partive politike, koalicionit ose kandidatit të pavarur që ju dëshironi, prej nga dalin edhe këshiltarët e bashkis. Pra sërisht në kutit e bardha që ndodhen në kolonën e fundit, ju këtu duke zgjedhur të preferuarin tuaj do të vendosni shenjën X ose plus. Voto të dëgjohesh. Me siguri e dini këtë hashtag tashmë që po shpërndahet dhe është kaq i rëndësishëm për secilin nga ne si qytetarë të Republikës së Shqipërisë. Më konkretisht, detajet në lidhje me procesin e votimit i shpjegon edhe spoti i Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, të cilin ju ftoj ta ndiqni tani e shohim. Në 14 maj 2023 votohet për të zgjedhur kryetarin e bashkisë dhe këshillin bashkiak. Merr dy flet votimi. Një për kandidatin për kryetar bashkie dhe tjetrën për kandidatin e këshillit bashkiak. Në fletën e votimit për kandidatet për kryetar bashkie, shënon me shenjën X ose plus përbri kutisë së emrit të kandidatit për kryetar bashkie që do të votosh. Në fletën e votimit për këshillin bashkiak, shënon me shenjën X ose plus përbri kutisë së partisë politike ose koalicionit ose kandidatit pavarur që do të votosh. Voto të dëgjohesh. Në 14 maj, voto të dëgjohesh. Dhe pas këti mesajji, ku sollëm edhe njërë në vëmëndje mënyrën e votimit për të mos bërë gabime dhe për të mos e quar dëm votën tuaj, unë do të kaloj tek një tjetër eftuar që vjen me njëherë në studion tonë. Në fakt, do të flasim për një aktivitet shumë të bukur i cili tashmë shkëthyrë në traditë në Tiranë, në krye qytet. E dini me siguri që tek Reja, në bulevardin qëndror, Reja tashmë i ka dhënë edhe vetë emrin këti aktiviteti, festivali Re, se keni dëgjuar ku pre vitesh tashmë shojmë të organizohen aktivitete fantastike të mrekullueshme dhe shumë interesante, shumë originale mbi gjitha. Edhe këtë vit, nga data 4 deri në 20 maj, për 16 net radhazi, ne do të kemi festivalin e Res, është i 7 pra, edicion i 7 këtë vit, në të cilin do të prezentohen më shumë se 150 artist, kombëtar dhe ndërkombëtar. Janë zgjedhur sigurisht me shumë kujdes të gjithë artistët performues të muzikës bashkohore, tradicionale, do të jetë vërtet shumë interesant, shumë gjyrë,
ngjyra ky festival dhe ajo që e bën edhe më të veçantë është sepse pikërisht në ditën e tij të parë do ta çel një grup muzikor shqiptar. Ai titullohet emri pra i këtij formacioni është pikërisht Orkestra Shkodra dhe do ta çel pikërisht me performancën e quajtur Dasma Panuse. Është një super performancë Dasma Panuse, që nga titulli duket interesant, por ne kemi një material i cili na e tregon këtë formacion duke u përgatitur për të çelur festivalin e 7 të zhvilluar tek Reja, festivali 7 i Res. Le ta shohim pak video, se është shumë interesant. Ndjekim. So shiqyri ke i ka një duhe, so shiqyri, so shiqyri. Sa shiqir ke ka një tue, sa shiqir, sa studio, drejtorin artistike të festivalit të Res dhe një kohësisht qëndare për kulturën në Bashkinë e Tiranës, presim Edit Pullën, e presim në studio. Më duke të jenë të rusja i se të në spëllusë. Jo, po naftoni në tërëcime, për të drejtë, po edhe pak po të vazhdojnë dhe si shumë, diqë të të shumë. Jo, ftojmë në dasëm nesër. Në dasëm, sepse pikërisht nesër fillon festivali Reja dhe atmosfera do tjetë fantastike, dhe me këtë grup njerë... Uroj shumë që të majë moti, edhe mos kemi shi, sepse dasma nuk mund të replikohet përvese në bache të resë dhe... Qartë, po, shiu njërë si elë fatë njërë, kur ndodhi dasmët me shi si elë fatë, dyta pasaj jemi gati në prave në verë, këshu që edhe po ulatë... Urojmë, dasma do ndodhi. Do ndodhi dhe do jetë sërish bukur. Unë të këtoj të ulesh edhe të ratojmi Edit për të folur pikërisht, te i më mirë, jemi më mirë tu, për të folur për edicionin e 7 të Res. Kjo është një festival aspak si të tjerët, është totalisht ndryshe, është shumë original, e unë nuk di se si punon ti dhe si ku i gjenë dita ta pjesmarë, sa që të veçanë, njëri më interesant se tjetri, të gjithë personajë, jam e sigur që gjitha programe televizive do donin t'i kishin tëftuar, sepse janë shumë, shumë të veçanë. Realisht, si shqiptarët që ti arin të gërmosh edhe të gjesh, figura personajë, artist të pasbuluar, dhe sigurisht në ndërkomtarët pasaj që dhe ata i kërkon me të njëtin përkushtime dhe me të njëtën sofistikim, për të cilë originalitetin e veçantë që cilë kjo festival. Aji është misioni, unë mundohem shumë të kërkoj me këtë mundësi që kam për të bërë këtë festival, t'i jap zë edhe t'i jap skenë artistve që jo detyrimisht janë të ekspozuar, jo se nuk janë të karierës, mund t'ke një karierë, mund t'jenë veteran, janë bishtadit vjeqarë që ja kanë dedikuar jetën muzikës edhe mbajtjes gjallë, se do mos të traditës, por si çdo gjëst me këtë shpejtësi që ecën koha, artisteri që dalin në skenë, që promovojnë a koha më mirë, që unë e kam mision që të gjejtë dhe të zbuloj artist të veteran apo të rinjë, që jo detyrimisht i gjejmë, ose i ndeshje në për skenë, dhe dyta pikërisht për këtë, për të celebruar, pra për të festuar artin e tyre kaq të gjatë, dhe ndoshta dhe të haruar nga njerë, dhe për t'i dhe një rifreski pra personajeve, cilët kënë mundësit, nga të cilat mund të dalin mundësit të reja, si për të ardhurat e tyre, si për të ftuar dhe për të njohur. Për shumë këngëtari që sa po dëgjuam, Agim Molla, është veteran i muzikës shkodrane, dhe ndoshta është i vetmi që kam betur për të kënduar këtë loj
ahengu dasme shkodrane. Bukur. Si zgjodët pikërisht këtë formacion, formacioni Shkodra, grupi Shkodra edhe dasma panuse për ta çelur këtë? Atëre, për ta, meqense është çik i vështirë, unë duhet për të shpjeguar gjitha gjërat, po ky çfarë pam është projekti i regjistrimit të muzikës shkodrane, të ahengut shkodran dhe sjellja e tij në një album. Unë kam qenë këtu tek ty edhe për albumet e tjera me Sazison, me grupin Tirana Tirona. Ky është albumi ynë i tretë që në bashkëpunim me BBC, me partnerët e mi të BBC-s, sapo kemi regjistruar një album dhe kemi, ky është procesi i regjistrimit të albumit. Dhe këtë formacion e krijuam ne dhe ja vëmë ne emrin Orkestra Shkodra Muzikantëve, sepse ata janë të Qendrës Kulturore Pjetër Gaci, dhe pikërisht për të incizuar traditën dhe ritualin e ahengut të vjetër shkodran, siç po them që nuk kanë mbetur shumë mbas pavdekshme, mbas shoqëria e lushit. Mbasi nëse smeren këto iniciativa. Ja për shembull aty violinisti na fatkeqësisht ndroi jetë sapo ne mbaruam regjistrimin sepse ishte shumë i moshuar, ishte 85 vjeç. Wow. I autodidakt dhe kështu po thash është një nga violinistët që i vetmi që ka tërë jetën që luan atë lloj violine, atë lloj ahengu. Dhe ky është edhe mision më vete dhe tashmë në kuadrë të projektit ka dhe sa plana aty, ne incizuam një dasëm të reale, pra janë planet e një dasme reale ku ne indoqëm këta muzikant në gjithë procesin dhe ritualin e marjes dhe nga e krushëve tek dhëndrit tek marja e nusës. Dhe është një ritual shumë interesant, ato këngët që këndojnë që i din vetëm shkodranët në fakt. Unë e gjeta me shumë interes, si shkoj në këtë festival me shumë intuit, pra për gjëra që më kuriozojnë vetë, mundohem që t'i sjell edhe në Tiranë, që janë, ndoshta jo detyrimisht performanca të vërteta, po marrin formë performanse. Jo, kjo kënga sa e bukur nga Dalnusia, unë kam përshtypjen që është e Shqipërisë së Mesme. Jo, kjo sa shqyr ke ka i tu, është këngë tipike shkodrane, tipike dasme, dhe vetëm në Shkodër e ndesh. Nuk është e njëjta, nuk është e njëjta. Muzika më duket si e njëjta apo jo? E gjithë muzika jon ka një muzika e dasmës, dhe çdo treve ka një natyrshmëri të ngjashme. Por distancat janë të mëdha. Po kjo është tipike shkodrane dhe janë ca vërtet ca këngë shumë të specifike për kunatën, për dhëndrin, për babën e nuses, për nënën e nuses. Dhe thash, këto këngë unë ndesh vetëm i kam ndeshur si tek dasma time motre, që kanë ardhur krushi dhe kanë kënduar dhe gjëja më tipike si në Shkodër të gjithë këndojnë. Dhe kjo është edhe meraku im nesër, sepse shpresoj shumë që festivali ka dhe një mision tjetër të krijoj interakcion midis artistëve dhe publikut. Kështu që përfshirja e publikut është shumë e rëndësishme dhe unë ftoj të gjithë nesër të vinë në dasëm dhe sidomos shkodranët në Tiranë, sepse ata i din këngët. Dhe unë kam qenë në edicionet e kaluara që kanë dhe mos ki dyshim për shkrirjen e publikut edhe të artistëve në skenë, sepse ndodh. Ajo do ndodhi se është një spektakël i jashtëzakonshëm, ajo që ndodh aty mes artistëve dhe publikut që është shkrirje, nuk apo një praktikisht. Është një festë vërtet edhe është vërtet kalohet shumë bukur. Le të sjellim një material ku kemi bërë një përmbledhje edhe të festivalit të rres ndër vite, sepse keni sjell vërtet formacione fantastike, ndërkohë me ide shumë të veçanta, kështu që le t'i kujtojmë së bashku dhe vazhdojmë sërish me ditë kulën pas pak. Reja, tashmë prej 7 vitesh sjell ndërmjet festivaleve ndërthurjen më të bukur të tradicionales më bashkohore në zhanrat e ndryshëm të artit. Ti e ndrita syve të mi, je vetë lullja në sakësi. Fest, prej vitit 2017, ka si qëllim të zgjojë kreativitetin tek të gjithë përmes pjesëmarrjes, dhe gjithashtu të inkurajojë përmes artit, shkëmbimit kulturor dhe angazhimit social ndër breza, duke prezantuar format e artit bashkohor tek publiku tradicional, por gjithashtu edhe duke festuar traditën shqiptare tek publiku i ri. Këto 6 vite, ky festival ka pasur 100-150 artistë në çdo edicion të tij, shqiptar e të huaj, nga Veriu në jug, nga Mali i Afrikës deri në Tropoj. Shumë koreograf e kërcimtar të dancit bashkohor, si Dafi Kokinos i kompanisë Pina Bakus apo Christian Ubi austriak, e deri te Gentian Toda, bashkë me trupa kërcimtarësh nga Egjipti. Klo
Teo Dedja ishte artisti shqiptar i cili edhe çeli edicionin e parë përpara publikut Ardashës të kryeqytetit me projeksionin Within nga artistët e performancës bashkohore. Gjithashtu, ndër më të njohuri që kanë qenë mund të përmendim artistët shqiptar Astrid Ismaili, si dhe Johannes Dimpling nga Gjermania. Se zemër qiptenia, asa e madhe, a shqiptaria. Gjithashtu, emrat e tjerë të njohur shqiptar që kanë ndezur skenën për gjatë këtyre edicioneve kanë qenë Fatmira Berçani, Drena Bazi, Elhajta Dani, apo Kolikpu i Tepelenës, Vëlleri Zrizena, Ansambli Elbasanit, Ansambli Pjetër Gaci të Shkodrës, Kuarteti RTSH, kompozitori Fatos Qerimaj, e shumë e shumë emrat e tjerë. Më në tradit, Cloud Fest ka pritur artist kombëtar dhe ndërkombëtar, të zgjedhur me kujdes nga dy kahet kulturore, atë bashkohore dhe tradicionale. Cloud Festival, ju mirëpret në edicionin e 7, më 4 maj, në orën 18, në Bahçën e Rez, për një natë të bukur, plot aktivitete që do të vazhdojnë deri më 20 maj. Sa bukur e pas keni bërë për mbledhjen. Kur e shikon, çfarë bukurie ky festival, edhe bravo ty që i ke organizuar tashmë me këtë përkushtim të jashtëzakonshëm për gjatë këtyre 7 viteve. Ëh, njëri më përsh të tjetri, ëh, po ti shikoje ishin fantastik. Ashtu edhe un kur i shikoj kuptoj se sa shumë program edhe si e zgjeroi çdo vit më shumë. Por është, e gjithë reja është një produkt dashurie, që kur e kemi sjell, instaluar, pra është një gjë që është rritur dhe e kam rritur me, që në ditën e parë, edhe tashmë është ambientuar në Tiranë, festivali lindi në, për të festuar Renë, pra në poetikisht ditëlindjen e Renës dhe kështu lindi, pastaj filozofia festivalit me këtë ndonjë ndërthurje që është vendi më demokratik për mua, sepse nuk ka zyrë, nuk ka dritare, çdo njeri është i mirë pritur. Dhe ka kufi, është e çuditshme si është ndërtuar, edhe ndërkohë edhe sheh për te gjithkohë, ndërkohë ndjesh edhe ajo është poezia e Rres, se gjithë si strukturë, edhe artistët që të ftojmë pikërisht për këtë, dua ajo transparenca emocionale, artistike, qarkullon, edhe ky interaksion, mund ta shikosh nga jashtë, mund ta shikosh nga brenda. Mund të kesh kalamaj mbi kokë ndërkohë që këtej kërcet apo këndohet. Kështu që gjithë kjo filozofi dhe jeta që është krijuar në atë re, është edhe fryma edhe festivali dhe ajo që kam dashur vërtet të transmetoj. Ja. Dojmë që reja të qëndroj sa më gjatë aty. Të shi, reja fillimisht ishte për 3 vjetë. Ne çdo vit e rinovojmë kontratën, me qënë se edhe fondacioni që ne i ka dhënë në përdorim këtë re është shumë i lumtur dhe nuk e kishte imagjinuar që mund të kishte një instalacion nga koleksioni i tyre këtë lloj jete dhe këtë lloj aktiviteti. Dhe ne po ashtu është bërë si një pjesë e nevojshme dhe e pranuar nga qyteti, kështu që do të thonë të gjithë po e shijojmë edhe po na pëlqen, po bashkëjetojmë me të dhe të mendoj që nuk kemi asnjë arsye dhe as ata arsye përveç të një xhelozie që thonë na jepni ne tani se do ta përdorim të ndahemi prej saj. Por është bërë tani, ajo baçe i kushtohet Rres edhe. Bukur, edhe ti e ke lidhur kaq bukur idenë e festivalit me atë instalacion. Çfarë do të ketë si vjet edicioni 7 i festivalit Rreja? Atëherë, si çdo festival, unë mundohem të ndërthur si performanca bashkohore, tradicionale, nga veriu në jug, të vit nga në zhanrin popullor, me zi pres të kemi lahutaren të vetme shqiptare, që është Lumturi Nonaj, është një lahutare e vetme grua. E vetme lahutare grua, e cila mban gjallë eposin, mban gjallë gjithë traditën veriore të këndimit me lahut, por bashkë me 22 instrumente të tjerë që ajo luan e vetme. Po nga risit është edhe karnavalet e Polenës, nga Polena e Korçës, sjellim të gjithë performancën, unë isha një janar, unë u thtoj të shikoj këto veçantit dhe prandaj dhe i sjell, isha një janar dhe pashë ritualin pagan shumë i lashtë që ka qenë tradite e Polenës. Dhe vazhdojnë e ruajnë. Dhe është ndërprerë gjatë kohës komunizmit, është ndaluar dhe është rivitalizuar më pas, dhe tani po gjenë vëmend, pavarësisht se ata kanë e bëjnë çdo vit, dhe është
ishte tepër impresionuese se si gjithë fshati angazhohet me duke bërë kostume, duke performuar atë që është një si një teatr rruge, por me një fabul specifike, me një atmosferë edhe pak të frikshme, doja të pup të bëja një të heq vëmendjen që ndoshta do keni disa personazhe të çuditshme në rrugët e Tiranës, me shumë zhurmë, me shumë maska, ndoshta edhe pak të frikshme, por është pjesë e të gjithë fabulës. Dhe do jenë nëpër qytet, vinë me autobus nga Polena, pra wow. Turkos kemi këtë performancë, gjithashtu edhe Kavaja, ansambli Vlej Kavajës, edhe ata pjesë të traditës kanë po kështu një performancë sa polifonike, po dhe teatrale. Pra janë disa pjesë të traditës që unë i zbuloj për veten time dhe jam shumë kurioze të shoh në skenë, se është ndryshe ti shikosh në ambientet ku ata ndodhin në mënyrë të natyrshme dhe ndryshe ti sjellesh në një rrethan totalisht tjetër, siç është një zemra e kryeqytetit, publiku që ndoshta nuk e di, unë vetë se di, pra janë gjëra që replikohen vetëm një herë, nuk bën prova për këto gjëra në flas këtu, por bëjmë prova në ambientet e tyre, kështu që këto janë si çuditrat ose si performancat më tipike, sidomos për familje, se programin që bëj është i dedikuar dhe kryesisht dhe qëllimi vetë është për të krijuar audiencë të re, se jemi po të njëjtë njerëz që shkojmë kudo, në teatr, në opera, në kinema. Kështu që është shumë e nevojshme të ka qenë misioni imi i që ditën një se si ta zgjerojmë, të ekspozojmë gjithë komunitetin e Tiranës, gjithë grumoshat, pra kur vinë familje, kur vinë të moshuar, kur vinë të gjithë bashkë stacionohen aty dhe ajo prandaj krijohet ajo atmosferë, se ndihen të mirë pritur, ekspozohen nda një gjëje që ndoshta vinë për diçka që presin, po gjejnë diçka që nuk e presin dhe detyrimisht të gjithë ekspozohen ndaj zhanreve që disa janë familjare, disa janë totalisht të reja. Jemi duke parë ndërkohë disa nga posterat e shfaqjeve që janë planifikuar në këtë edicion, kështu që edhe mund ta ndjekim ndoshta tani për të gjithë ata që duan të marrin një informacion më specifik dhe të fiksojnë datën e tyre kur është një shfaqje të cilën duan ta humbasin. Le ta shohim pak. Artan Bakia është një artist gjakovar i cili është do vi me një udhtim nga Veriu në Jug me të muzikës shqip bashkë me ansamblin e tij, mezi e presim Artanin se ndjekin shumë. Ai është të premten, po këto janë karnavalet e Polenës, arapët e Polenës. Patjetër duhet t'i sillni kalamaj, duhet vini vetë. Fëmijët pastaj mbarojnë patjetër. I kanë shumë qejf, kështu që jam e sigurt që s'duhet. Kjo është lautarja lumturie nonaj, e cila edhe të mezi presë unë. Pastaj kemi sigurisht ku ka si Tirana, do ta heng Tiranës, do festojmë Tiranën sigurisht me starin Rik Buneci. Pastaj ky është nga Berati, në fakt një album tjetër muzikor që sapo lançohet dhe lançohet me këtë koncert, një nga regjistrimet tona të tjera është një album me muzikën qytetare të Beratit. Këta janë artistë të rinj që dhe këta më pëlqen shumë ideja i dëgjova diku dhe më pëlqyen dhe i ftova, bëjnë po ashtu muzikën tradicionale, sidomos nga Veriu Dibra, që më mungonte në program. Edhe këta me Zipres janë student që e kanë hobi muzikën dhe më pëlqen shumë që vazhdon të rajta. Ky është një film me kështu pa z, por i luajtur me soundtrack, pra me kolonë zanore live nga një artist italian. Dhe kjo është shumë, shumë interesant. Është filmi 1914, është pas dhe kemi polifoni nga Vlora, grupi Bilbili, që edhe këta ka një tradit të madhe. Një grup spanyol, edhe këta janë shumë interesant, Lorena Alvarez, dhe vinë me muzikën spanyole tradicionale, por në formën e tyre më të re. Sazet e Përmetit, gjithashtu që i bëjnë një tribut Hafize Leskovikut, karnavalet, ose ansambli i Vlej Kavajas, gjithashtu vjen me datë 15. Kjo është një kombinim, pra, i ke bërë një kombinim të mirë, paka shumë të gjitha zonave shqiptare. Po, zdo vit. Fajsuese dhe shumë të veçanta, po këtu edhe artistët e huaj. Kjo është artist nga Kosova, gjithashtu që edhe kjo vjen me një form shumë interesant të miksimit. Kjo është grupi irlandez, këta do vinë të performojnë në muzikë tradicionale të Irlandës, në formën e tyre. Promovimin e librit të Stefan Çapalikut, të cilin e kemi çdo vit në fakt, ai prodhon shumë libra dhe çdo vit një libër e promovon tek ne. Ky është artisti që është edhe imazhi i festivalit ton, ai na krijon posterat, ai bën këto performancat e çuditshme. Ky është një grup funk punk, rock punk nga Maqedonia e Veriut, artiste austriake, edhe kjo do jetë shumë interesante. Pastaj sigurisht Kori i Res, që është po ashtu një projekt shumë i dashur,
një kor amator që e kam iniciuar në bashkëpunim me profesor maestro Fatos Qerimaj dhe profesor Eshida Ficon. Kemi krijuar një kor, sa njerëz, sa pasionant ka që këndojnë në vete, dhe kjo ishte për të krijuar një mundësi që të lëshojnë zërin edhe të lirojnë shpirtin. Kështu që do të jetë një edicion tet i pasur, ë, me art, me muzikë, ë, gjithçka është shpirtëruar, e bërë me shumë dashuri dhe për të mos u humbur edhe një herë nga nesër. Pra nesër fillon. Nga nesër, në orën 6, fillojmë me dasmën. Fillon me dasmën panuse për të vazhduar deri në datën 20 maj. Me një program shumë intensiv edhe gjithmonë shumë interesant. Asnjë ditë nuk i jam. Shilloj që çdo natë mbasi të mbarojnë emisionin tënd, po, të dalin nga shtëpia dhe të vinë aty. Pim një gotë aty përpara tek reja sepse do jetë vërtet shumë bukur. 16 ditë, ë, feste dhe ahengu tek reja. Patjetër. E ditur është shumë sukses. Faleminderit shumë. Edhe të vaf mbar, po jam e sigurt që do të shkojë shumë mirë edhe kibicën e fundit edhe edicionet e kaluara të rres. Faleminderit shumë që ishe. Shumë faleminderit. Shumë faleminderit. Faleminderit. Kemi publicitet, kemi shpejt. Do t'jemi në këtë pjesë të tretë me rubrikën tonë Gatuajmë në për Shqipëri dhe kemi shkuar në Bulqiz këtë herë. Na ka pritur në shtëpinë e saj zonja Nertila Hupi e cila ka përgatitur një pjatë shumë të veçantë për ne. Ndjeke. Përshëndetje Rutina, mirë se erdhët në zonën e Bulqizës. Ne sot ndodhemi në Kullën Hupi. Unë jam Nertila Hupi dhe jam ambicë e shtëpisë dhe me ato që na ka mësuar nëna tona, unë mundohem të jem gjithmonë shumë e vëmendshme, që t'i mësoj recetat sa më thjesht dhe më praktike. Sot kemi vendosur të përgatisim pul me qull dhe jufka. Pulën e kemi pul fshati, të zonës tonë, dhe për të përgatitur këtë recetë, qullin dhe jufkat në nevojiten pak gjallë, kripën si gjithmonë, u pak hudhra, mill misri, edhe jufka. Vendosim pulën në ujtë vakët, i hedhim kripën, dhe për të zirë do të vendosim pranë në gjakut. Sot kemi vendosur që të zijim pranë në gjakut, ashtu si që do një farë ta. Ndërkohë që pula po zije, po vazhdojmë edhe pak me jufkat. Ne dhe i përgatisim jufkat me pak gjallë. Dhe kështu, i vendosim në pjekje në 170 gradë. Tani ne do të vendosim në furë dhe për 10 minuta besoj që do jetë gati. Ndërkohë që jufkat po përgatiten, ne do vazhdojmë me pjesën tjetër, ku kemi mill misri. Këtë do ta skuqim shumë avash, sepse kështu don mielli. Dhe gjatë gjithë kohës duhet ta lëvizësh që mos digjet, për arsye sepse kjo e merr zjarrin shumë shpejt edhe bëhet e idhët. Për këtë arsye ne i rrim gjatë gjithë kohës te koka. Ja pra, dhe jufkat janë skuqur. Ndërko edhe mishi pulës ka zier. Do marim gjysmën e lëngut, sepse gjysmën tjetër do t'a bëjmë për qullin. Dhe pasi kemi hedhur lëngun, do të këthejmë për sëri në furë dhe për 7 minuta jufkat janë gati. Pasi mishi ka zirë, e largojmë mishin nga tenxherja dhe do vazhdojmë procedurën e qullit. Po nisim për përgatitjen e qullit dhe për këtë neve në nevojitet një tepsi edhe vetëm lëngu i pulës. Unë do preferoja ta bëja me dorë dhe avash këtë e hedhim e trazojmë që mos na bëhet me kokriza.
Atëherë pasi e kemi të razuar mirë, do ta kthejmë edhe një herë në furrë. Për 10-15 minuta, kjo do t'jetë gati. Ndërkohë që përpërgatisim qullin, neve do t'resim pak gjalp për t'ja hedhur sipër në tepsi. Gjalpin normalisht sipas dëshirës, kaq për mua mjafton. Tani qullin dhe ve juve fati kemi gati, ndërkohë që kemi tretullin dhe gjalpin. Nga pak gjalp sipër. Si recetë e vjetër tradicionale, para tanë e shoqëronin edhe me hudhra. I kemi grirë hudhrat, edhe me qik gjalp, edhe lëng mishi, ne ve i hedhim sipër qullit. Dhe qullin e kemi gati. Mishin do preferoja ta vendosnim sipër të jufkat. Edhe me këtë zjarrin këtu unë afër, jam nxehur shumë dhe do preferoja që këtë recetë ta konsumonim jashtë me që pranvera na ka ardhur dhe lulet na kanë çelur. Edhe pse jo, këtë tavën ta konsumonim jashtë. Është receta për sot, shpresoj t'ju ketë pëlqyer dhe nëse ju e gatoni në shtëpia tuaja, ju bëft mirë. Faleminderit shumë Nertila Hopit nga Bulqisa për recetën e saj, duhet ishte shumë e shijshme. Ndërkohë që unë ju falenderoj dhe juve të dashurmi që na ndoqët edhe për sot. Së bashku do të takohemi sërish nesër në 21:00. Kalofshi mirë.